Banorët e rrugëve Azem Ajdari, Vala e Detit dhe Gjelbërimi në Durrësin e Ri, prej më shumë se 25 vjetësh, e presin investimin në atë që cilësohet si bulevardi i ri i qytetit, por punimet e nisura nuk dihet se kur do të përfundojnë. Zvaritja e këtij investimi e ka kthyer zonën në kaos. Puseta që kanë ngelur të hapura në rrugë, asfalti pa përfunduar, pluhur e çakull, është kjo panorama që paraqitet në këto tre rrugë. Aksi rrugor që lidh qytetin e Durrësit me zonën e Shënvlashit, ku ndodhet dhe kompleksi i pallateve të reja ku do të strehohen të prekurit nga Tërmeti por dhe Universiteti, është cilësuar si bulevardi i ri i Durrësit, por nuk dihet se punimet e nisura do të përfundojnë sipas parametrave të duhur. Ajo që duket qartë është se cilësia e tyre është shumë e dobët, që nga asfalti i saposhtruar që ka nisur të dëmtohet, ashtu dhe te pemët që ka nisur të thahen. Tentativat e banorëve për të nisur një sipërmarrje po ndështojnë, ndërsa zona është në kaos. Pyetja që ngrihet është se kur do të përfundojnë punimet?